Do të flasim tani për nën bashkësinë, gjithsesi për bashkësitë e barabarta. Le të jenë A dhe B, dy bashkësi të tilla që çdo element i bashkësisë A është njëkohësisht edhe element i bashkësisë B. Atëherë thuhet se bashkësia A është nën bashkësi e bashkësisë B dhe shënohet simbolikisht pra në këtë mënyrë. E ky simbol quhet simboli i inkluzionit, gjithsesi i përfshirjes. Do ta shohim këtë edhe nëpërmjet diagramit të Venit, pra bashkësia A është nën bashkësi e bashkësisë B. Me ndihmën e simboleve logjike, kjo shprehet kështu. Bashkësia A është nën bashkësi e bashkësisë B, atëherë dhe vetëm atëherë, kur për çdo x vlen nga x element i A rjedh x element i B-s. Pra nëse x është element i A-s, atëherë x është dhe element i B-s. Nëse çdo element i bashkësisë A është edhe element i bashkësisë B dhe anësjelltas, pra nëse vlen A në bashkësi e B-s dhe B në bashkësi e A-s, atëherë themi se bashkësitë A dhe B janë të barabarta. Pra, bashkësia A është e barabart me bashkësinë B. Kështu për shembul, bashkësitë, pra bashkësia e parë me elementet 1, 3, 5, 6, dhe bashkësia e dytë me elementet 3, 5, 1, 6, janë të barabarta sepse i kanë elementet e njëjta. Pra, ndërmjet tyre mund të vendosim shenjën e barazisë. Nga këtu shohim se renditja e elementeve të bashkësisë nuk është e rëndësishme. Të marrim shembullin 1, siç e dim, një bashkësi mund të ketë elemente të natyrave të ndryshme. Për shembull, bashkësia M ka 3 elemente. Elementi i parë është 3, elementi i dytë është A dhe elementi i tretë është bashkësia me elementet 2, 3. Pra tani keni kujdes, bashkësia me elementet 2, 3 është element më vete brenda bashkësisë M. Pra bashkësia M, të cekim edhe njëherë, i ka 3 elemente. Elementi i parë është 3, elementi i dytë është A dhe elementi i tretë është bashkësia me elementet 2, 3. Të marrim tani shembullin 2, a janë të barabarta bashkësitë? Bashkësia A me elementet 1, 1, 2, 2, 2, 3, 3, 3, 3 dhe bashkësia B me elementet 1, 2, 3. Po, sepse elementet që përsëriten janë një element i vetëm. Pra, edhe pse këtu figuron 1-shi 2 herë, është fjala për një element të vetëm. Gjithashtu, 2-shi këtu përsëritet 3 herë, pra kemi në 3 vende elementin 2, por është fjala për një element të vetëm, 2. E njëta gjë ndodh edhe me elementin 3. Pra, bashkësitë A dhe B janë të barabarta. Në shembullin 3 le të jetë F bashkësia e të gjithë faktorëve të numrit 12. Të shënohen elementet e bashkësisë F. Ne faktikisht do të shënojmë bashkësinë F si bashkësi e të gjithë faktorëve të numrit 12. E ata janë 1, 2, 3, 4, 6 dhe 12. Pra, të gjithë këta numra janë faktor të numrit 12, gjithsesi përmbahen në numrin 12, apo ndryshe mund të themi që numri 12 plotësohet me secilin nga këta numra. Kemi në fund shembullin 4, le të jetë D bashkësia e të gjithë numrave tek që plotësohen me numrin D. Të shkruan elementet e bashkësisë D. Në fakt, bashkësia D është bashkësi boshe, sepse asnjë numër tek nuk përfitohet me numrin D. Pra, si mund të shkruajmë elementet e bashkësisë D, kur asnjë numër tek nuk përfitohet me numrin D? Prandaj, bashkësia D është bashkësi boshe.